Çünkü hoş ne uğri? Uğri Vogel. Ka o dolë këtë për të gosënë, nuk e di, po që e kena gjithë në bari. Babe, e kush e ka gjet? E kush e ka gjet? Ti asulli. Mota ka gjet. Mota. Mota ka dol. Mota i ka gjet. Sot ti ke gjet, a mota? Je mota, mota. Po, e çaj bota ashtu vet. A morëm i dhona buk. E kush pije buk i pori? Ona. Je, je. Kë nuk ka buk. Ha, ma. Ja, a dhe shka pelçun atletik. Po, po që kënë, që të më hindë dhe ja, përshë po s'mon. Mo sol, mo sol, mo që kënë. Që shponë, që shponë. Ka hanë bore. Po, në që nuk ka bore. Ka hanë moqa. Kjo ha di shka tjetër. Kure. Ka hanë moqa. E që fatë? A di në që hojnë pulla, të rrëka. Po, shra zotin, e në urrak. E që, e urrak në bore. Këto këna me lëshu. Po, pa janë poshtë qërbishë, pas kam njështë me një helë qërbishë. Po, pëndurë është.